Jam i kthyer në studio e si çdo të hënë edhe sot është koha për rubrikën e përjavshme Pyete psikologun. Sot, siç kemi bërë të ditur javën e kaluar, do të flasim për familjen dhe raportet ndërfamiliare. Shpesh, kur pyesim se kush është gjëja më e rëndësishme në jetë, përgjigja është familja. Ajo konsiderohet e shenjtë në fakt për gjithë secilin. Në secilin familje kemi momente të lumtura dhe ato më pak të lumtura e të cilat janë sfidë, por sfidë më e madhe është të mbajmë raportet sa më të shëndosha. Këtë temë do e diskutojmë bashkë me Naimin në studio dhe sigurisht edhe ju mund të bëheni pjesë përmes numrave tanë të telefonit 038-620-600 apo në Viber 048-999-317. Çfar do lloj pyetje që mund ta keni, sigurisht mund të bëheni pjesë e emisionit tonë. Na jemi përshëndetje dhe faleminderit që dhe sot je bashkë me neve. Përshëndetje Adlina, faleminderit. Na si çdo herë me diskutu tema të ndryshme të cilat në një formë ose tjetër po ndikojnë tek shikuesit tonë. Po, neve si që përmendë dhe në emisionin e kaluar, doli si njona prej pyetjeve, si që është i mjaftë e rëndësishme, do me thonë, që është ndikojnë raportet e hershme familjare në formësimin tonë jetësor, që është ato vitet e para të jetës, do me thonë, mujmë na formësu që është na i përafrohme njerëzve gjatë gjithë jetës, edhe mendoj që është si një, do me thonë, një temë cilën kemi shumë qka që ka flasim edhe mund të jetë mjaft me interes për gjithë se cilin për neve. Për cili është kuptimi i familjës tek një person? Për shumicën e njerëzve, dhe me thonë, me gjithë se kjo gjë ka ndryshuar mjaft në për vite, dhe me thonë, për shumicën e njerëzve, familja është ajo qandra kuptimeve jetësore, dhe me thonë, familja është ajo streha në grotë, ku gjithë se cili kthehet pas një ditë të vështirë, familja është, dhe me thonë, ajo qëllimi dhe kuptimi për cilën shumica njerëzve bojnë shumë të në asoj, dhe me thonë, që bojnë jetë, sidomos personat që janë të martuar edhe që kanë fëmijë, do me thonë nga interesi që kanë për vetë vetën, nga ato motivet egoiste të tjera, gjitha këto transformohen, do me thonë, për tek fëmijët, për tek pasardhësit, për tek antarët të tjerë të familjes. Mirë po, zakonisht, do me thonë, kjo mënyrë e transformimit, ma mirë me thonë, në disë raste din me shku jo mirë, dhe me thonë, në disë raste prindrit, supozojmë me pas një stilë të prindrimit në raport me fëmijët e tyre, që mundet me i kriju probleme pas taj fëmiju, dhe me thonë, gjatë gjithë jetës, edhe këto neve në psikologjie njojmë si kur stilë të lidhjes, si kur stilë të atashimit. Psikologët kanë orë në konkludimin që mënyrën që është fëmiju e gjenë vetën në familje, sidomos në raport me prindë, sidomos me prindin kryesor, me nonën, këtë rast në 5-6 vitet e para të jetës, ka me ndiku jetën e fëmiju, dhe me thonë, për gjatë gjithë jetës. Nëse gjatë aty në vitet e para të jetës është një jeti pranuar i dëshiruar e kështu me radhë, pastaj gjatë gjithë jetës, dhe me thonë, do të ketë vetë besim, do të ketë vetë lirësim, do të ketë një qasje pozitive me njerës tjerë, do t'ju prafrohet njerëzve tjerë me besim, me mirë kuptim, me empatijet e tjera. Nërkash në rostet tjera, kur prindrit, do me thonë, nuk i kanë ofru në grotësine mjaftush me fëmijët në qërë nga ditët e para të lindjes, deri në moshën 5-6 vjeqare, ose në rostet, do me thonë, kur herë kanë ofru në grotësin, dashurin, pranimin, e kështu me radhe dhe herë jo, do me thonë, atëherë fëmijë mundet me zhvillu disa forma jo shumë të përshtatshme, të lidhjes me të tjiret që mas ne, dhe me thonë, mujnë me shkaktu të lashet gjatë gjithë jetës. Po e përmend vazhdimisht deri në moshën 5-6 vjeqare, e realisht prindrit ndodhë që fillojnë të merren me fëmijët tekst pas kësaj moshe, kur fëmijët fillojnë të flasin, kur fëmijët fillojnë të vedisohen, dhe fëmijët shkojnë në shkollë duke haruar një fakt shumë të rëndësishëm, që nga momenti kur nëna është 7 zën e deri në moshën 5 apo 6 vjeqare, krijohet një 80% e personalitetit të fëmijës. Sakt, shumë që përmendë është atë zanin, dhe me thonë hullumtimet për herë gjenë që një piesë e madhe personalitetit tonë formohet edhe gjatë shtatë zanis, edhe gjatë njërës që shnona i kalon ato 9 mujtë e shtatë zanis. Stazojmë për shumë nëse është të përjetu shumë stres, nëse është të përjetu shumë konflikte, nëse është të përjetu shumë depresion, nëse qka do qoftë, një predispozit e madhe për mi postu të lashe, pastaj transformohet edhe tek fëmiu dhe fëmiu pastaj e ka një gjasë ma të shtumë me pos të probleme që i ka pos nona në shtatë zani. Mas një ditë të para, javë të para pas lindjes e fëmiut,
din me, janë domethënë shumë të rëndësishme. Në këtë kohë shumë i rëndësishëm kontakti fizik i nënës me fëmijën, prekja, loja, shikimin sy për kohë gjatë. Nëse të supozojmë ka qenë nona shumë në zonën gjatë ty në javëve të para ose mujëve të parë pas lindjes e foshnjës, edhe nuk ka pas kohë mjaftueshme me përqaf fëmijën mjaftueshëm, me e përgdhel fëmijën mjaftueshëm, me qeshmet, me u shikun sy e të tjera, atëherë do të thonë ky fëmijë mund të me pas edhe të lëshë shëndetësore dhe të lëshë psikologjike, ose mund të me pas një farë predispozite me qenë ma i brisht në aspektin emocional, ma dje dhe me thonë edhe truri i fëmijëve cilët nuk e morën njaftushëm prekjen, afeksionin, pranimin e nonës, dhe me thonë sinjalet nervore nuk e përshkojnë dhe me thonë komplet trurin e fëmijët. Studimet kanë gjithë që ma dje nona me fëmijën dhe me thonë e kanë edhe një loj para gjuhën, një loj gjuhë univerzale, ato shprejhet, ato klithmat e tjera, dhe me thonë që i bënë foshnja dhe nona dhe është një loj komunikimi mirë fill me një gjuhë univerzale, të pa kuptushme dhe me thonë, që bëhet mes nonës edhe fëmijën. Por cila është lidhja e babait që nga koha kur nona është shtatzën, bashkë me fëmijën? Edhe lidhja babaj, dhe me thonë, është shumë e fuqishme. Studimet kove të fundit kanë gjithë që për pos nonës, që kalon na për shumë transformime, na për shumë ndryshime gjatë shtatzanisë, dhe me thonë, ato ndryshimet fizike, fiziologike, atë ndjeshmeria, ndaj ushqimit e të tjera. Dhe me thonë, edhe babaj në disa javë të fundit, para lindjes së fëmijut, dhe me thonë, fillon me i po disa ndryshime hormonale, ta johën disa hormonet cilat babajnë e bojnë ma të ndjeshëm, cilat babajnë e bojnë ma tafërt, e bojnë ma mbrojtës, ma protektiv e kështu me radhë, edhe mbi gjitha do me thonë e bojnë ma sensitiv kur jemi të qështjit e shëndetit, kur jemi të qështjit e siguris mbi gjitha, do me thonë këtë fazë babajnë mundet me përjetu dhe një loj stresi, një loj pasigurie gjithmonë në interes të nonës. Mirë po, duhet me cek prapë që lidhe me nonën është më rëndësishme në këtë aspekt, përshkak se ndër të tjera dhe me thonë lidhja foshnjës me nonën është edhe biologjike, që në orë të para pas lindjes e foshnjës, edhe foshnja dhe nona i tajojnë disa neurotransmiter, disa hormone, që kanë emrin oksitocine dhe cilat i marrin të dytë prej njëni tjetërit dhe një farmyre e bojnë një lidhje biologjike mes nonës edhe fëmijët dhe kjo lidhje është e pa të i kalushme. Ta zojmë përshamë nëse për arsye të ndryshme nona nuk mundet me dhonë gjithë foshnjës, që do me thonë foshnja rritët pa gjithë dhenjën e nonës, edhe këtu përflasim për vitin e poartë tjetës, 18 mujtë ose 2 vjetë, një kohë kur personi kur rritët pasaj nuk e kujtojnë asë një herë të 2 vitet poartë tjetës mirë, për nëse nuk ka marë gjithë dhenjë, atëherë do me thonë si rritur këtë person, ka gjasa me qenë pak ma neurotik, me qenë dyshus njërës tjerë, me qenë mosbesuës në njerës tjerë, mi marë dhe me thonë raportit me njerës pak ma anksioze, pak ma me rezerve, e kështu me ratë. Dhe me thonë, roli nonës është jashtë zakonisht i rëndësishëm që prej kësaj kohë, pastaj dhe me thonë, të 3-4 vitet e para, psikologët kanë gjithë që shumica nonave, prinderve, dhe me thonë, e formësojnë profilin social paka shumë të fëmijut për gjatë gjithë jetës. Nëse kemi ku mund të sqaroj, dhe me thonë të... Po, sigurisht. Dhe me thonë, janë disa profile që kategorizohen për psikologëve, njënë që është ai profili shëndetshëm, dhe me thonë, kur stili lidhjes i atashimit mes nonës edhe fëmiju, dhe me thonë, është i sigur të se është i shëndetshëm. Kjo ndodhë në ato raste kur nona është e vëmendshme për fëmijën, kur nona, dhe me thonë, është prezente për fëmijën, e ofronë qatë prejken, ngrotësin fizike, pastaj dhe me thonë kujdeset për nevojat e foshnjës, kujdeset për nevojat fiziologike, për ngrotësin, për ushqimin e të tjera, nuk e lenë më friksu e kështu me radhë. Edhe pastaj kjoj person që ka pas fatin me urrit me një raport t'il me nonën e vetë, në moshtë rritur dhe me thonë shumë i sigur të ndidhje, ka besim të mjaftushëm të këvetja,
ka vlerësim, do me thonë, për vete dhe kur futët në lidhje me të tjerët, sidomos kur futët në lidhje romantike, do me thonë, këj person është i besushëm, është i sigurt, do me thonë, nuk bëhet asnjëherë shumë i varur prej lidhjeve, mund të kërkosh ndihmë, din, do me thonë, pikat e veta, dobta, din kur me kërku ndihmë, din kur me kërku mbështetje, pastaj nuk është shumë posesiv, nuk bëhet xheloz në lidhjet e tjera, edhe në përgjithësi, do me thonë, është kogja i këndshëm, i mirë, do me thonë, në raporte me të tjerët. Profili i dytë është kur nona do të thonë për arsye të veta, çfarë do qofshin ato, në disa raste ka qenë prezente për fëmijën, do të thonë në disa raste i ka ofruar ngrohtësinë fizike për qafimet, dashurinë e të tjera. Pastaj, do me thonë, disa raste, kur do që fëmiu ka pasë në rinë nevojt, qoftë i ka arë në zetë, do me thonë, qoftë ka qenë uritur, qoftë i etur, e qka do qoftë, ja ka plëcu nevojat mirë, për në raste tjera, për shkak të qështjeve të veta, nuk kam bri me plëcu nevojat, do me thonë, herë ka qenë prezente nona, herë s'ka qenë prezente, edhe këto fëmiu e merë, do me thonë, si kur shumë serioze, si kur qështje, edhe pastaj të fëmiu krijohet një loj pasigurie, nuk e din që ka me prit prej figurave të rritura. Do me thonë, përshkak se fëmion këtë mosh, foshnja varët gjithë qka prej nones, do me thonë, komplet mbjetesa foshnjës varët prej nones, edhe kur nona sështë konsistente, pastaj fëmiu nuk din qka me prit prej nones, edhe është vazhdimisht në angth, është vazhdimisht në ambivalencë. A ka me orë nona, apo s'ka me orë nona, a ka me më plëcu nevojat, apo s'ka me plëcu nevojat, edhe ky stili i lidhjes, do me thonë, një jetë si kur një stili preokupuar i lidhjes. Pastaj, kur ta persona në moshtë të rritur që kanë pas këtë stil lidhjes, kanë vështërsi serioze në lidhjet e afërta me të tjerët. Qoftë, do me thonë, në lidhjet e afërta shoqërore, qoftë edhe që është edhe me shumë e shprehur në lidhjet dashurore, në lidhjet romantike, në lidhjet me bashkëshortet e tyre, kështu me radhë. Në këto lidhje, këta persona janë shumë kërkues, dhe me thonë, kanë shumë pak besim të këtë vetja dhe vazhdimisht ju duhet vëmendja e partnerit, vazhdimisht ju duhet dashuria partnerit, vazhdimisht ju duhet vlerësimi partnerit, din me qenë, dhe me thonë, shumë kërkues në lidhje, din me qenë mos besues, dhe me thonë, se që në momentin e parë që partneri nuk ka kohë me i kushtu vëmendje, që nuk ka kohë me i dhonë vlerësim, me një herë të këta persona lindin ato i detë se mos nuk është më interesant për partnerin, mos nuk po e donë partneri më, mos po interesant një kusht tjetër partnerit e kështu me rodë, edhe dhe me thonë vazhdimisht janë pakës të vështirë për lidhët e afërta, për lidhët romantike, me gjithse i duan dhe me thonë shumë lidhët romantike. Për këtë arsye janë, i kanë shumë të nevojshme dhe me gjithdo kusht të ndojnë mirë bojtë, diri sa në disa raste dhe me thonë mujnë me qenë edhe të vështirë, për partneret e tyre. Me fjallë të tjera, sa po kuptoj, unë gjithë që ka njësë prej fillimeve të jetës së fëmijëve për të vazhduar më pas edhe tek raportet e tjera. A kanë bëjmë pikrisht këto me deri tek ardhja konflikteve familjare për që ka do të flasim më vonë, sepse e kemi një telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Albon. Jeni drejt për drejt. Pa tjetër që po, jeni drejt për drejt në studion A. Po, zonë, mund të abëni pyëtjen. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo? Po, përshëndetje, zonë, mund të abëni pyëtjen. Një të përshime. Êshtë ndërprerë telefonata. Përshkojmë të pyëtja tjetër dërisa të lidhet. Pse lindin konfliktet në familje? Po më pojman, pyte nëse mund dhe veç me një komend. Do me thonë pasi që përmende poshtë nevojshme me sëqaru dhe këto që jo vetëm që lidhja me nonën ka shumë rëndësi mirë, po edhe mënyrën qësh nona ka pas lidhin për vete. Do me thonë qësh nona është lidhë me prinde vetë atje, qëfar stilit lidhës ka pas ajo, edhe kjo deri në 70-75% rasteve të rashëgohet, do me thonë tek foshnja. Për posa aty në dy stileve që i përmendëm, do me thona e stili i sigur të dhe i preokupum, është edhe një stil tjetër i lidhjes, që është stil shmangës. Do me thonë të rostë... E kemi telefonatën, për lidhemi në ndërku vazhdojmë këtu ku e lamë. Alo, përshëndetje. Ndër për linja, vazhdojmë tjetë. Do me thonë është stil shmangës, në kësh vilot në atë rostë kur nona ose prinde kanë neglizhu fëmion,
Do me thonë, kur nona, ose bashk nona me gjithë babojnë, do me thonë, shumicin e raseve nuk kanë qenë prezent për fëmijën, për arsye të ndryshme, kanë mujtë me qenë të moshave të shtyra, kanë mujtë me qenë me probleme, do me thonë, shëndetësore të vetat, kanë mujtë pastaj me humbe dhe jetën, lindje ose pas lindje, ose qka do qoftë. Edhe në të raste, foshnja që në moshën e hershme, e kam su që nëse varësh emocionalisht prej dikuj, do me thonë, do të thejhesh. Edhe në këtë njërë, pastaj këj person ku rritët, nuk beson më në raportet të afërta, nuk beson më në dashuri, nuk beson më në varsin nga të tjeret, edhe pastaj dhe me thonë të nëtonë vazhdimisht me shmong raportet të afërta emocionale. Se cilin e rast, kur do që ka afërsit më dhe emocionale largohen, shmongen, ani pse kanë nevoj shumë për afërsi, mirë po gjithmonë e kanë atë frikën që nëse ofrohen me dikon shumë, kanë me u lëndu shumë. A e zëvendësojnë mungesën e nanës dashnia e babës ose e gjyshërve? Jo plotësisht, dhe me thonë e zëvendësojnë deri një mosht madhe, mirë po nuk e zëvendësojnë dhe me thonë plotësisht, përshkak se na e thamë ma herët që dhe dashuria me nanën është edhe biologike, nërkash me ka tjeret. Jeni drejt për drejt në studio na, përshëndetje. Alo? Po? Alo? Po, zonë, jeni drejt për drejt në studio na. Është ndër për njerë telefonata, po shpresoj që të regulohet shpejt kjo qështje, po vazhdojmë tek aty ku mbetëm. Po, do me thonë në të rastet kur nuk e ka marrë qatë ngrotësinë, afërsinë, dashurinë e nonës, sidomos në fëmijën e hershme, ose kur ka mujtë me që nona dhe abuzive, ose prindë përgjësi, atëherë do me thonë kë person si rritur i friksohet raportet të afërta, edhe ju rrinë largë me një famyre. Kur do që ka rrezik me u zhvillu, ka gjasë me u zhvillu një afërsi emocionale me dikanë, dhe me thonë këta kanë vazhdimisht një loj frike dhe gjejmë njëra me sabotu, me prishat afërsi emocionale, pastaj ndërtojnë raportit me tjera shumë si përfatsore, pa leju mu ofru shumë emocionalisht, përshkak si janë të friksuar që nëse ja japin zemrë, ndikun po them, dhe me thonë me gjuhë popullore, atëherë zemra do t'ju thyhet, do t'lëndohen, do t'zhgënjehen e kështu me rrath. Edhe do me thonë këta një farnyre gjatë gjithë jetës e jetojnë jetën pak të shmuangur nga ajo gjonat e pozitive që vinë prej lidhjes e afërt emocionale me dikon tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Jeni drejt për drejt në studio në apë, ju ndëgjojmë. A më një abon e pyetje psikologut? Pa tjetër që po. Në familje kena kështu adoleshenë, da që janë të kryjë gjimnozën që tash, vlohët. Po mujna mu morë vesh bashkënje me ta, është mujtë psikologu në e këshilë në rado. Falemderit shumë për pyetjen. Realisht edhe këto probleme po synoj me i sëqaru në ndërkohë gjatë bisedës. Një pyetje shumë e vend. Ka adoleshant në familje, nuk po mrinë kur qysh me u marë vesh. Është kjo konflikti gjeneratave, besoj. Gjëja parë që du me pas parasysh është që mosha adoleshencës është një mosha ndryshimeve të mdo në jetën e individ. Është mosha ma kritike, po më duket. Sakt, dhe me thonë është përshkak se për pas ndryshimeve të mdoja fiziologike, ndryshimeve psikologike, zhvillimit hëfshëm që bëhet në gjitha aspektet, pasaj pjekuri seksualet të tjera, është kjo faza kur adoleshentë të bojnë atë tranzicionin e madhjetësor, kalojnë nga varësia familjes të më vështet për here ma shumë tek shoqëria. Dhe me thonë për deri sa para adoleshencës në fëmirin e hershme, fëmiju i ka kalu dhe me thonë deri 8-90% kohës të më bështet në familje kritë pak në shoqëri, është moshë adoleshencës kur kjo këtë jetë mbrapsht. Dhe me thonë adoleshencë, fëmiju në bitë 80% e varësis dhe me thonë edhe të vëmendje se ka të shoqëria, edhe dhe me thonë një pjesë e vogël jetë kneka të familja, sidomos në rastet kur ka nevoj për mbështetjen e familjes, kur ka nevoj më këthy në atë vatrë në sigur të kështu me ratë. Kështu që për të rriturit është një loj obligimi me kuptu këtë tranzicion të adoleshenëve, me kuptu që është në natyren e tyre që të zhvendosen nga vlerat familjare, në ato që është sociale, dhe me thonë që është grupi, shoqënijat, shkollës e të tjera, edhe pasi që e pranojnë këtë gjatë, dhe me thonë, pastaj ajo që ndihmonë shumë është që me provu me po jetën adoleshentit nga perspektiva adoleshentit. Nëse prindrit insistojnë që me po botën adoleshentit nga perspektiva atyre, atëherë kjo shkakton probleme. Po qysh me gjithë tash një farë gjuhet përbashkët me adoleshentit. Prindrit në këtë rast, që ndoshta ajo gjithmonë vlerësojnë që është e duhura, ajo kërkes që adoleshentit të bëjnë. Prindrit në shumë raste mund t'jenë pak insistues të aty në metodave të vjetra,
të cilat nuk funksionojnë, do me thonë, për gjeneratat e reja, dhe në disa rastet të tjera, mujnë me gjithë pak të vështirë me ndëgju mirë fili, do me thonë, fëmijën, adoleshentin e tyre. Shumë raste, prindrit tentojnë me të regu adoleshentit qka me bo, qka është e duar, qka është e gabuar e kështu me ratë, pa ndëgju situatën prej perspektivës e adoleshentit, pa ndëgju, do me thonë, brengat të lashët e adoleshente e kështu me ratë. Kështu që ajo që ka ndihmon shumë është me qitë vetën në kusat e adoleshentit, saksisht. Edhe jo, do me thonë, me dhonë këshila dhe uzime urdhërore, që duhet me bo kështu ose duhet me bo ashtu, mirë pa ajo që mas shumë të ndihmon adoleshentit është që mi të regu nëse zgjidh rrugën X, pret kjo, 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 nëse zgjedh rrugën Y, pret kjo, kjo, kjo. Edhe me elu në zgjedhjet e veta. Sakt, edhe pse gabon do njëherë, do me thonë është nga njëherë gabimet janë të mirë së ardhura, përshkak se nëse nuk elojmë as njëherë me gabu fëmijën edhe adoleshentin, atëherë a i ka morri, do me thonë, një fanyri pa oftë për vendimarit të pavarur, kështu që gjithmon të pas kujdes për mirëqenin e ti, gjithmon të qeni hopur me ndëgju brengat, me ndëgju të lashët, me qenë mbështetës në qatë transicion e madh jetësorë që bohët, edhe do me thonë jo të insistu veç me të regu që ka me bo, që ka mos me bo, hira hires, për me qenë vazhdimisht prezent në jetën e sajo se të ti. Në fakt, to mundë me konfirmu edhe onë, sepse gjithmon kështu ka funksionu. Prindrit, baba dhe nana, gjithmon kanë udhëzu, duke më tregu që nëse bën këtë zgjedhje i ke këto të mira dhe këto pasoja, nanën tjetër me këtë zgjedhjen tjetër janë këto pasoja dhe këto të mira dhe mandej vendimit të kënë plëtsisht ty. Edhe kjo për një mend ka pas sukses mundë me vërtetu edhe prej përvojës shumë personale. Për në rastet më të mëdha, se lindin konfliktet brenda familjes, aqë më tepër kërë janë prindrit, vlezrit dhe motrat? Njona pre arsyre mund të me qenë kjo që e përmendë ma herët, dhe me thonë është një loj përplasje gjeneratave. Tash në këtë jetën ka që dinamike që po jetojmë, dhe me thonë vlerat e në mes të gjeneratave, sidomos do me thonë kur kemi një dalim të madhë në moshë në mes gjeneratave, vlerat ndryshojnë shumë. Ajo që ka qenë e duhur, që ka qenë e pranuar, po sidomos ajo që ka qenë e ndaluar, që ka qenë do me thonë kundështim e normat sociale për prindrit tonë dhe që është për neve ka një dalim jashtëzakonisht madhë. Dhe me thonë njëve veç vitet e fundit, kemi kaluna për një transicion të vlerave të papar, edhe nuk ka dyshim që shumë gjona për cilat për neve e në të pranushme, edhe për cilat dhe me thonë njëve më dhe mune me u krenu me to për prindit e tonë, dhe me thonë mujnë me qenë absurde, mujnë me qenë të papranushme, edhe kjo mendoj që mundet me qenë njën ndër shkaqet kryesore, pëse zakonisht ka përplasje branda familjes. Për posë kësaj nuk ka dyshim që kudo kur njerëzit e kalojnë një kodë gjatë me zvete, dhe me thonë kur ndojnë të njëtin hapsirë, kur ndojnë dhe me thonë të njëtin ushqim, kur ndojnë dhe me thonë të njëtit burimi e core, qka do qoftë, aty ku kalohet shumë kodë, ku ka shumë dinamika, nuk ka dyshim që aty akumulohet edhe energji në këtë rast negative, edhe është shumë me pritshme, shumë me zakonshme që kjo energji negative hira hires me u shkarku, dhe me thonë, brenda familjës. Qështë në ucit konfliktet familjare? Konfliktet familjare, dhe me thonë, mendoj që është vështirë të zgjidhen konfliktet familjare nëse është prish shumë komunikimin mes të familjës, edhe nëse tentojmë, dhe me thonë, që këto konflikte me zgjidhë mjërë artificiale. Me qëllim që me menagju sa ma mirë konfliktet familjare është nevojshme që familja mos me humbat kohezionin e brendshëm, dhe me thonë mos me humb komunikimin, është domosdoshme që familja mi hongër drekat bashk, është domosdoshme që familja mi hongër darkat bashk, është domosdoshme dhe me thonë që antarët e familjes me folë shlirë njoni me tjetin në vazhdimësi për të lashët edhe për problemet që i kanë. Përshkak se nëse nuk flasim për një kodë gjatë, atër kjo energjia negative që e përmene maherit kjo akumulohet shumë, edhe pastaj, dhe me thonë, shkarkohet në momente jo të duhura, shkarkohet, dhe me thonë, krejt parësye për probleme shumë të vogla, dhe me thonë, vjen shprehe. Për posë kësaj, mendoj që shumë e rëndësishme që jenë disa përmirësime shumë të vogla që mund me u bosoj për këtë komunikimit mes familjarve, që ndihmojnë njërzakonisht shumë në shmangin e konflikteve në familje. Këtë po e them sepse shpesh herë, branda familjes, do me thonë, përshkak që njerës
kalojnë shumë kohë njëri me tjetrin, bohën robër pak do formave pak agresive, pak impulsive të komunikimit, besojnë që din e njohin antarin tjetër të familjes komplet edhe nuk ka nevoja me ndëgju qka po thot, si t'ja njësë me thonë fjallën e pare, merë me mendë, mendojnë që po kuptojnë qka po thot, do me thonë edhe nuk e ndëgjën dherin fund, edhe kjo din me qenë një problematike. Brenda familjes, nëse antarët e familjes më brinë që veç mja përsërit fjallët njëni tjetrit, supozojmë për shamull ku ta diju në vënu baba prej punës edhe kur kthehet në shtëpi do të thonë ankohet gruaja bashkëshortja e i thotë që të kom prit, jëm lotu, të pritit, qka do qoftë. Nëse për shkak bashkëshorti veç ja përsërit fjalët e bashkëshortës, do të thonë veç i thotë ti ku kishe mërzit që ke prit qka të shumë, do të thonë, atëherë bashkëshorta ka mundje të paktën e dëgjuar, ka mundje që fjalët e saj nuk po shkojnë në vesh shurdër, edhe një pjesë e madhe atij tensionit që ka pas në fillim, do të thonë, qetësohet me një. Telefonata e rrodhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, zonjeni drejt për drejt në studion, a fju dëgjojmë? Po, ju përshëndes. Faleminderit shumë. Unë sa për temën jam e lidhur me familje, sidomos me fëmijë jam shumë. Edhe tash te nona do t'i moj raportet më mirë me fëmijë, ja vetëm atë vetë, jo fëmijë me pas fëmijë, po me pas shok, shoqe. Janë raportet më të lidhura më të mira. A ndonjë pyetje nuk keni, thjesht vetëm po këshilloni që me i pas raportet me fëmijët si kur me shok ose me shoqe? Po, edhe du me bo një pyetje që shmi mojt raportet shtu ma mirë, ma ofër. Me i mbajt raportet me fëmijët ma mirë dhe ma ofër, apo jo zonjë? Po, po. Falënderit shumë, ta sheke një përgjigjen e ju. Qysh me i mbajt... Falënderit shumë, qysh me i mbajt raportet me fëmijët të tila si kur që i ka tash, të që i ka shumë mira, i ka si shok, si shoqe, me gjithat shtruhet një pytja, duhet jenë raportet prindrore si kur ato shoqërore. Nuk ka dyshim, dhe me thonë, ata të rritur cilë dhe kanë bo progresin matë madhë një, cilë kanë pasë mas shumë të sukses në qofë në profesion, në qofë në punë, në karjerë ku do qoftet të tjera, gjithmonë i referohen që e kanë pasë babën ose nonën si shok ose si shoqe, edhe ka kuptu gjithë shka, dhe me thonë, edhe ka bashkëndje gjithë shka kështu me ratë. Me ndërtu, me kultivu raporte shoqërore, prindi me fëmiju, nështë njona prej dhuratave matë mdoja që mundet me abo, do me thonë, prindi fëmijut, përshkak se prindi e ka përvojën njëtësore, nikosisht zbret nivel fëmijut edhe je pat përvojët, dhe me thonë është tjesht me evitur nimi gavime që kishë mujtë me bo fëmijut gjatë jetës e vetë. Por qysh me vazhdu me pas këtë raport, sepse sigurisht me rritjen është edhe kjo ndjesia e gabimeve, ndjesia e gjelozis, mos po gabon diqka, ndjesia e sidomos e kohës kur fëmiju vjen në pikën me kriju raporte më personale me një person tjetër, që është me vazhdu me kultivu këtë raport? Për pos raporteve shoqërore që i përmenëm edhe kjo, guximi për me lonë fëmiju me gabu nga njëherë nuk është kur gjë e keqe. Ma dje ka studime që rekomandojnë që dhe nëse fëmiju në njëherë bënë edhe lojnat rëzikshme, nuk ka kur gjë të keqe me lonë edhe mu vra pak, dhe me thonë, përflasim jo për rëziqit më dhoja, përshkak se gabimet në jetjen të domës doshme që fëmiju dhe me thonë me mësu barën e përgjëtsis. Kështu që besimi prindit të këfëmiju është jashtë zakonisht i rëndësishëm, dhe me thonë që fëmiju me zhvillu të ama me personalitet edhe me besim të këbet vetja. Për posë kësoj, shumë dhe me thonë është jashtë zakonisht i rëndësishme që prindi me ofru një model të mirë për fëmiju. Përshkak se fëmiju në mos të modhe, shë prindin e vetë si kur versionin ideal të qka do qoftë, edhe ko atë sakun e vetë të modelimit. Dhe me thonë, nuk ndërton fëmiju një personalitet të shëndetshëm ose sjelljet njërë, nëse baba i thotë ose nona bënja kështu, e për veti dhe me thonë e ka një model krejt tjetër. Natyrisht nuk të të supozojmë përshamu nëse i thotë prindi fëmiut mos rrinë telefon të nditën, mirë po të njëjtën ko për veti rrinë telefon të nditën, dhe me thonë një këshillë t'il nuk ka me funksionu fare, kështu që është do mosdoshme që me ofru model të mirë cjeljes. Për posë kësoj, dhe me thonë është shumë e rëndësishme që
prindi me lujt me fëmijën. Do me thonë me lujt lojna nga ma bazikët, nga ma të ndryshmet. Rëndësia lojës në jetën e fëmijut është e pazëvendësueshme. Soj sukses shumë ka me qenë kë fëmi ku rritët në kartjerë, në jetën, qka do qoftë, varet pikrisht prea soj, sa prindi është ullë qatë nivel, edhe do me thonë ka lujt bashkë me fëmijën lojra të ndryshme. Për posë kësaj, do me thonë, është e një rëndësisë jashtëzakonisht modhe, që do me thonë, mësme ofru shumë destruktivitet, mësme ofru shumë konflikt të prindrit, sidomos në mes vetën e prezencën e fëmijët, për shkak se në ka shumë raste kur qiftet, do me thonë, problemet, konfliktet që i kanë partnerët mes veti, kanalizojnë për mes fëmijët, do me thonë, vazhdimisht kanë konflikte që i lidhin me fëmijët, jo t'i spekqyrë mirë, jo t'i do me thonë, edhe kjo mënë me bo fëmijën me undjetë shumë fajtor, do me thonë edhe me posë vazhdimisht shumë djenja të fajt, turpit, e kështu me rodhë dhe pastaj me posë një shumë vështërësit, do me thonë, të mdoja njëtën e vetë. Pastaj është shumë e rëndësishme që prindrit me qenë qasëshëm emocionalisht për fëmijën, me përqafë pa në arsye, me dashtë pa në arsye. Neve kemi një problem të madhë që në shumë raste, për shembull, duam fëmijët veç kur marrin pasën në shkollë, veç kur janë më të mirë në lojës në çka do qoftë. Kjo është një qasje mjaft e gabuar, për shkak se tek fëmiu do me thonë e instalon atë mentalitetin që unë e duna me konë maj mjeli për me mdasht prindrit. Do me thonë prindrit është njën e kanë të domozdosh me dasht fëmiun, edhe kur është maj mjeli, edhe kur ka marrë pes, edhe kur nuk ka marrë pes. E kemi dhe një telefonat që nuk do dheja talinim pa e marrë, krejt në fund, alo për shëndetje. Alo, përshëndetje. Po, zënë pjutë në gjojmë, jeni drejt për drejt në studio në. Ju përshëndes. Falënderit shumë. Dhe kisha dashtë me një pytje mja bo psikologut. Pa tjetër. Po, zënë, urna. Jem prinde një vojze, e cila i ka pothuesit një të probleme që i theksoj psikologun fjallë. Kisha dashtë me pytë. Si te i kaluhën këtu, si te i kaluhën? Mendoni problemet e adoleshencës, zona, po jo? Jo, problemet e adoleshencës. Bindja qenësore e oltë. Edhe njerë, zonë, nuk është që ju ndëgjua mirë? Bindja qenësore, më më tregu se qka janë dhe si ndryshohën ato, nëse jenë bindja të oltë a qenësore. Po, zonë, tash edhe e merë përgjigjen. Falemderit për telefonatën. Falëndirë për juve, ju përshëndes. Do me thonë ato bindjet qënësore, ose besimet qënësore, se qështë do që ju referohemi, ato formësohen në gjithashtu... Shumë shkurt në imë, i kemi shumë përfizim. Heret në jetë. Ajo që ndihmën është që mas pari, do me thonë, personi me qeni vedishëm për vete, me di qëfar bindje qënësore ka dhe me di qëfar stilit atashimit ka, përshkak se kur e din, kur është informun për këto, pas ta e ka një hapsir në ko, para se me vepru automatikisht, para se mjë frigu raportet, para se mjë i kështu me radhë, me ndonë, do me thonë, pas taj, edhe e ndryshon sjelin e vetë. Për posë, kësoj është rëndësishme që me posë sa ma shumë modele të bindjeve qënësore pozitive, edhe të stileve të atashimit qënë pozitive, qënë përmbushë, kështu me radhë. Por, këmë duke të sikur, nëna, nuk ishte e knaqër me bindjet e vajzës? Sigurisht, do me thonë... Qësh me gjithë gjuën e përbashkët? Për këtë, me gjithë gjuën e përbashkë, ko gjosa që tash varet për pëso problematikë janë bindjet qënësore, zakonisht ato janë kur personi beson për vete që nuk është mjafti zotit, që nuk është mjafti shkatë, që nuk është i dëshirushëm për njerëzve tjerë, kur beson dhe me thonë që është inferior me në raport me njerës tjere kështu me ratë, edhe këtu njëve rekomandojmë që me marrë edhe ndimë profesionale, përshkak se shumë probleme, me të mpa u përgjigje dhe në pytin e maherëshme, dhe me thonë të stilit problematike të atashimit edhe bindit qënësore negative, dhe me thonë binë shumë probleme ma vonjet, binë edhe depresion, dhe me thonë ndikojnë në rëdhëriti nivellit të angthit, edhe dhe me thonë ndikojnë shumë edhe ato në konfliktet në familje që përmenë maherë. Në të rrasë në nësugjeroni që të marrë pak edhe këshila profesionale, të pak të vizitojnë ndo një psikolog bashkë me vajzën, duke qenë se në të ardhme kryonë më shumë problem, një situatë të tjilë. Fillimisht vedisimi i vajzës për bindjet e veta qënësore dhe për stilin e vetë lidhjes,
pastaj do më thonë ekspozimin dhe modeleve më të shëndetshme, edhe kalimi kohës sa më shumë që është e mundshme me rastet kur bindjet qëndësore janë më pozitive, edhe nëse është nevojshme, do më thonë me marrë edhe ndihmë profesionale, gjithmonë është e dobishme. Na ju falënderit shumë që edhe sot ke qenë bashkë me neve. Kërkojmë ndjesë për këto telefonata që dështuam për edhe ato që nuk patëm mundësi me i lidh sot. Ishte kënaqësi që edhe sot ishe në studio. Gjithashtu. Laurent, nuk kemi hapësirë për muzikë, edhe këndojmë nesër këtë këngë bashkë. Falënderit dashur me që keni qenë bashkë me neve që ju shpreh orën 16, sigurisht bashkë do ta